Shoqata Bëmirëse Bereqeti po vazhdon me shpërndarjen e pakove ushqimore për familjet në nevoj në komunat të ndryshme të vendit. Gjatë ditës së sotme, Dega e Bereqetit në Prishtin ndau pako ushqimore në vlerë prej 40 eurosh, nga të cilat përfituan 500 familje. Qëllimi i aksionit sot është me ju ndihmu sa më mirë afër nevojtarëve. Sot Shoqata Bereqeti Deka në Prishtin i ka shpërnda 500 pako, donacion prej Maçanit. Allah e shpërblef se ai çdo vit na ka dhuru, ka 500 pako për Shoqatën Bereqeti, shtu që sot kam përfitu 500 familje, që është nota e bajramit që sa ma ofër mjënejt nevojtarve. Nexhmedin Hoxha nga Shoqata Bereqeti thot se gjatë këti viti, por edhe gjatë muaj të Ramazanit, kanë arritur të ndihmojnë shumë familje në nevoj në mënyra të ndryshme. Shoqata Bereqeti Dega në Prishtin edhe gjatë këti viti dhe gjatë këti Ramazanit ka bosh për ndarin e pakove ushqimore, po edhe ndimave të tjera. Si s'po shqita dhe sot i kemi 500 pako të dhuruar nga firma Maçani, kemi pas edhe gjatë Ramazanit, gjatë ditë të Ramazanit kemi bosh përndarin e ndimave të ndryshme, pakove të ndryshme, iftareve të ndryshme, tash në prag të fesës e fitër bajramit, sot dhe nesër kemi shpërndarin e dhuratave për fmi, kemi bo hapjet të punësive bunareve në për shkolla, në për familje të ndryshme. Këtu jenë produkte ushqimore dhe higjenike, në pako ka vlerën, sot e kemi vlerën 40 euro të pakos, që është një vlerë simbolike, po besoj për një familje 2 javë ose deri një muaj ditë me pas që kam ishtu në sofrën e tyre. Kemi pas pako 70-80 deri 100 euro, kemi pas, gjithashtu kemi shpëndo edhe të hola edhe për të smut edhe për të varfur, që besoj veç në këto ditë fundit të Ramazanit ka shku shifra për 10.000 euro që kemi shpëndo edhe të para. Shoqata humanitare Bëmirëse Bereqeti gjatë muaj të Ramazanit ka arritur që me sukses të ndihmoj më shumë se 17.500 familje nevojtare në tërë teritorin e Republikës së Kosovës, në Preshev, Bujanac, Medveq, si dhe në rrethin e Kukësit në Shqipëri.